Procesi i dezinsektimit po vjen në Shkodër ku dhe rezultatat janë pozitive. Aktualisht janë kryer 4 trajtime dhe gjatë kësaj fundjave do të nisë procesi tjetër. Procesi i dezinsektimit po ndiqet me shumë rigorozitet nga grupet e punës, kryesisht epidemiologët e Institutit të Shëndetit Publik, po ashtu edhe epidemiologët e Shkodrës. Kemi arritur në fazën e monitorimit dhe përfundimit të 4 trajtimeve, nërkohë po fillojmë trajtimin e 5 në këtë fundjavë dhe sigurisht që rezultatet janë pozitive sa i përket procesit të dezinsektimit dhe ujës së dënsisë mushkarjave, sa i përket për zonat brevjetare të ashtu edhe për zonat urbane. Hysa tregon se dezinsektimi do shtrejt në 12 faza dhe për këtë vit do të bëllet në muajnë të torë. Procesit do të vazhdoj, nuk do të nërpritet, 2 herë në javë, gjdo 14 dit, dhe do të vazhdoj deri në muajnë të torë. Për të rivazhduar pastaj për vitin tjetër, për sëri në muajnë prill të torë. Procesi dezinsektimin në gjithë vendin rikthehet pas një ndërprerje prej pandemisë, ndërkohë që pikat turistike të Shkodrës ishin të parat që nisë një proces të tillë. Ky trajtim pritet që ta ketë impaktin më të madh në plazhin e Vilipojës, aty ku vitin e shkuar ka patur ankesa si nga ana bizneseve, po ashtu edhe nga pushuesit.